Jemi për sëri bashkë me rubrikën 2 në 1, e kësaj radhë është pak sa me veçanë se i raf të tjera, sepse për hirë të parë kemi dy djemë binjak. Përshëndetje. Përshëndetje. Leone dhe Blerone. A e kanë kështu të vështirë njerëzit mi u dalu, apo? Po, zakonisht njerëz që nuk kalon një ku me neve, nuk në daluin. A njerëz që rrina pak ma shpesh me tapë, në daluin. A më ndrëgën që shkeni radhë akord për me zjetë të njëtin profesion se ju e keni fotbole? Po, po mase edhe binesh, tanë e në mësu gjithë se njëjtë. Tu fillu shet me tëp, edhe e vazhdu me futbol. E të dytë njëjtë, e cilit ka qenë dëshira ndosha mu marrë me futbol? Po, mendimet e njëjta, mendimet e njëjta. Tanë tu fillu shet, tu pasu me tëp, tu... E keni po që keni talent? E kena po edhe pak që kena talent, tanë prindet i tham që me shku me naj klub, me provu, edhe mos vesh me futbol. Gjithë do se em vesh me futbol. Ti e ma i madha, po? Se përruni së përna full heqë. Ja, ta fulli dhe në. A më ndregojnë që është raporti juj? Raporti në kena shumë mirë. Komunikujnë për gjithë sen, i kemi senet e njëjta, bim dakor për gjithë sen. Sa i një lidhën me njëni tjetërin edhe sa mëni me qëndru pa njëni tjetërin? Jena shumë të lidhën me njëni tjetërin, do me thonë, kur kemi qenë të vegjel, në ka ndohë qëtë, e kam provu, apo më me nejtë. E kena po njëni tjetërin kamera, edhe kena fillu me qoj të dytë, s'kena mujtë pa njëni tjetërin. Edhe tash, me po me po s'dikën larkë, këto unë nësë mëj pa to. Jena mësu. Sa ka qenë koha ma gjatë që keni mujtë me qëndru pa njëni tjetërin? As një dytë, ja. Sa e ndrës, vetë binas dolin kundra njëve, pra unë në mëj pa njëve. Unë e kom jetu vetë pa njëtën, Prishtin kjo konë në mshatin ku jetojna. Apo më tregojnë që shkanë qenë hapat e partë futbolet, si fillimet? Po pak duke luajtur edhe në shullën fillure, aty me shuk, pas taj edhe duke dole në lagje, në bërë, me top edhe vazhdu me futbol. E sot në cilin klub merë një pjesë? Jena në Kosova Vranjevës, thirët, në Ligë 2 të Kosovës. E cili i një pak, majmina, shta tjetëri? Për gulla, shënën kë, se kjo e sulmus. Unë jam brejt, po të kështë talentin pak si të njëtë e kena. Po të sa kam u një dalu trajnere, ndoshka? Së në dalen. E ko problem, ale e ko problem. Vesh, në thëtë në cili jam brejt, si cili sulmusi, tani në vetë të kalzojnë. E kështu shumica njerëzve nuk ju dalojnë, e familjarë ta ju dalojnë? Familjarë pak a shumë, po. Vesh familja ngusht, se kështu agjallorët, hollat ju. E ju sa i kini për shambull shjetë e njëta, ose këto ngjyrat, ose fërqika? Për gjithësi shjetë e njëta i kena. Për gjithësi edhe nga mësu që ashtë të për fillimit, për kur kemi qenë vegjel, senet e njëta. A po të bëqenë që kjo pu? Po më bëqenë pu, u kry. Po fërqika për shambull? Fërqika. A i kini shjetë e njëtë? Paka shumë një. Ta se pas një njëtë? Që të ndryshujna? E ma mirë që kjo mund... Jo nuk menani mu martu me vajza binjaka, ha? Jo, valla, jo. Jo, se edhe vorët pak edhe për kismetit që ki. Po, nërma. Qështë e ka shkru edhe pak, qështët. A më dëshira juvë jo? Jo, dëshira ju. Në tani nga truk një gajtë. Pa e, qashtë, të njësë në atë njëjtë, edhe atë njëjtë, la. A më ndreganë që është për mu veshë njëjtë, se ju nga tha që gjithmonë veshën e njëjtë? I zgjedhëm së boshku. Kur dollëm dikon, kur shkujna dikon, edhe paka shumë edhe në përlujna, kur shkujna shkët, shkujna me shqyquna i sen, ku, e gjithë se njëjtë. Për shambullë, a këni më dodhë na i herra, ju ka ndodhë me ndru venin për njën i tjetërin, për shambullë në shkollë, mu pytë për njën i tjetërin, a ju ka ndodhë? E kena për u që të cenë, për ndu nga, për sungë se nej. A sungë se nej, ja, se me nej me po. Me nej valja, ja. E ty të ngonë ma shumë, a ti ngonë ma shumë, cili cilin? Alloj, njëtë, pak afer njëtë, po i kena dhe pak probleme, shtët. Jë maj madhja, jë maj vëgë, jë dëshme mgu. Ja, shtët. Për që a këni konflikte mas shumë di për shambull? Në futbol, në futbol mas shumë di. Êshtë probleme me punu me njëtin ven? Po, ta është edhe mendimet e ndryshme.
Po, ka erë mendimet e njëta, po ka erë mendimet e ndryshme. Tani s'po vina dakord për një mendim, për çatë, po kena konflikt. E cili për shembull është ai që më marr hapin i parë, për më thon fal ose më fol prap në njëri tjetrin? Po, lunë. Se është më i vogël. Më i vogël është. A u ndrigoni çu shkan me çën vazhdimësia juaj në futboll? Çu se mendoni vetë? Mendojna veten me futboll e ke menduar çu ashtu çu shnai, s'tash me sa më lart më shumë më shumë më shku, më lu dikon jashtë Kosovës. Tash po bëhet. Këto mirë të na ecë. E cili është ndërsa ekipi juaj i preferuar, ma e keni të njëjtë? Ja, si këto se kena të njëjtë. Së po lind kam konflikte. Unë jam me Real Madridin, vetëm me Manchester City. Okej, në Angli. Kemë me sponsorin në Angli. E lojtari i preferuar? Lojtari i preferuar Cristiano Ronaldo. Haaland. Që të si pas një njëjtë. Ate na ju falenderoj shumë, edhe shpresoj që keni më pas sukses dhe krejt hapa që i marrni edhe inshallah që në vitin aty ku doni. Shumë faleminderit që keni pranuar me qenë pjesë e jonja si djamtë par binjak që kemi pas në intervistë. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Shkofor sa faleminderit edhe juve shumë.